Dhunimet seksuale të kryera nga forcat ushtarake dhe policore serbe në Kosovë vazhdojnë të jenë plag për vendin. Gjatë luftës së Kosovës në vitet 1998-1999, këto forca serbe dhunuan mbi 20.000 grash shqiptare. Pikërisht këtë çështje ka ngritur presidentja Republikës Vjosa Osmani në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Para shteteve anëtare, Osmani tha se dhuna seksuale ishte një nga taktikat brutale të përdorura nga regjimi i Miloševićit. The lack of justice and punishment for perpetrators engaged in sexual violence during times. Mungesa drejtësisë dhe ndëshkimit për autorët e përfshirë në dhunën seksuale gjatë kohërave të konfliktit ka pasoja të thella. Kjo e bën ndjekjen për drejtësi nga viktimat dukshëm më sfiduese. Padyshim që mungesa e përgjegjësisë ndaj kryerësve të këtyre akteve dërgon një mesazh shqetësues se aktet e tilla të neveritshme mund të kryhen pa u ndëshkuar. Presidenti Osmani përmendi Vasfije Krasniqi Gudman, e cila doli publikisht që të flasë për këtë krim. Dhënuesit nuk kanë limite, ata nuk luftojnë shtete, por dëshirojnë që t'ua humbin besimin e njerëzve. Vasfije Krasniqi Gudman është një heroin, ajo është personi i parë që ka folur publikisht si një e mbijetuar e dhunës seksuale. Ajo i akushtoi jetën drejtësisë dhe u shëndrua në zërin e mira të mbjetuarve të dhunës seksuale të kohës së luftës në Kosovë. Osmani falenderoi Shqipërinë për nismën për mbajtjen e kësaj mbledhjeje, duke i dhënë kështu zëmira të mbjetuarve të dhunës seksuale të luftës së fundit në Kosovë. Ishte ministri për Evropë dhe punë të jashtme i Shqipërisë Igli Hasani, ai që kryesoi takimin e posaçëm të formatit arria të Këshillit të Sigurimit, ku presidenti Vjosa Osmani mbajti fjalim në tryezën më të lartë vendimmarrëse në botë.